një çmim, ti ke çmim? Po besoj se do e kem dhe unë një çmim. Sa çmim i do kesh? Unë do jem laçi më i mirë këtu në... Qa thash mi? Mirë, okej. Okay. Rëra më e mirë, rëra më e mirë. Më thuaj në qikë, si ndjehesh si vjetë në të në magjike? Po do presim në një këshu nga ato batutat e tua, kur të dalësh në ske? Tu e di, si do në nabi. Varet se sa tendencios do të rëgohen prezentusit. E di që ku presim një gjithë dhe shumë problem kur... Se kur pritëshmëria është e madhe, del pasaj e qikë shumë. A ne ti që kam të ndërrat në shaka, çun po bëni pyetje serioze. Se kam përshtypjen se puna e votimit është gjë serioze. Si të duket çështja e votimit? Ka manipulime këtu? Shiko. Puna Oni ndezo. Puna e votimit. Jesh puna e votimit. Puna e votimit. Deshamo. Puna e votimit është çik kështu si artistët me njëri tjetrin përdojnë që kanibalizëm, do në fillojnë hanë njëri tjetrin, por them që gjithmonë e drejta fiton. Nuk pas këshinjë. What? Nuk pas këshinjë e kanibalizëm? No, no, no. Në kuptimin figurativ fjales, në kuptimin figurativ letrar, figurativ o letrar. Me që po pi? Është një gjë që ma dha Sandër Gjoka, dhe unë besoj që Sandër nuk pi gjërat mira, pi gjithmonë që gjërat. Po jo, mirë, që ka mirë. Nuk do vdes, jo, jo, nëse ti nuk do. Supersonic! Ej, po vej që ka të komentime, që këmë shperë funë, përse këmë shmejnë këtë zakja.